Edhe Spitali Pogradecit është prekur nga reforma e Ministrisë së Shëndetësisë për të shkarkuar personelin mjekësor, ku 40 punonjës kanë marrë fletën e largimit nga puna. Por drejtori i këtij spitali, Genti Çala, shpjegon se Pogradeci në ndryshim nga qytetet e tjera, ka shtim të popullsisë vitet e fundit dhe gjatë verës, dyfishohet numri i pacientëve për shkak të fluksit të turistëve. Në strukturën e re që ka sjellë Ministria e Shëndetësisë, ku ne jemi institucion vërësie, janë 40 punonjës që shkurtohen, ku preket kryesisht sektori teknik dhe mbështetës dhe një numër i caktuar infermierësh. Unë e kuptoj kostën sociale, sepse jetojmë në një kohë që themi me vështirësi të veta ekonomike dhe të punësimit. Dhe natyrisht vjen keq për çdo njeri që largohet, qoftë mbas një kohë të shkurtër punës, mbas një kohë të gjatë të punësimit në këtë institucion. Por këto janë reforma për cilat qeveria ka menduar, pavarësisht për faktin nëse ne gjykojmë apo jo drejtë, nuk kemi pas alternativë tjetër. Ndryshe ka ndodhur në Spitalin Rajonal të Lezhës, ku mungesa e mjekëve specialist nuk është më një shqetësim. Ministria e Shëndetësisë plotësoi vendet vakante me specialist kardiolog, neurolog, si dhe mjek anestezist. Fatmirësisht nga interesimi i Ministrisë së Shëndetësisë bëri të mundur që në Spitalin Rajonal të Lezhës të vinë një mjek kardiolog, një mjek neurolog, pavarësisht se ishte u rikthye sepse ishte në moshën e pensionit, megjithatë është në dispozicion pacientëve, dhe mjeku anestezist. Dhe në ardhmën e këtyre mjekëve tani nuk ka nevojë që pacientët të lëvizin nëpër spitale të tjera, klinikë universitare apo spitale të tjera renale. Ju ofrojmë të gjitha shërbimet si spitale renale që këto pacientë ju shërbehet këtu në këtë spital. Mungesa e mjekëve specialist krijoi jo pak probleme në spitalin e Lezhës, pasi edhe për ndryshyrje të thjeshta, pacientët duhet u drejtoheshin spitaleve të tjera apo klinikave private.